së ba areston zyrtarin e inteligjencës. Një analist kundër terrorizmit në Agjencinë Mbrojtëse të Inteligjencës është arrestuar të mërkurën për shkak të ofrimit të materialeve të klasifikuara rreth një sistemi të huaj të armëve për dy gazetarë në 2018 dhe 2019, ka thënë Departamenti Amerikan i Drejtësisë, teksa ka dorëzuar lëndën në një gjykatë federale. Informacioni që 30-vjeçari Henry Freis i ka ofruar një gazetare me të cilën ka pasur lidhje romantike, është paraqitur në të paktën 8 raportime të ndryshme, ka thënë Departamenti i Drejtësisë në gjykatën e Virginias. Emrat e dy gazetarëve nuk janë bërë publik. Në informacionet e ofruara ka pasur shqetësime për kapacitetin e një sistemi të armëve të një shteti të huaj. Në padi është thënë se Freis i ka dhënë informacione gruas me të cilën ka pasur lidhje romantike, e cila më pas ka ndarë të dhënat me një gazetare të një mediumi tjetër. Autoritetet kanë thënë se motivi i veprave të Freis ka qenë që t'i ndihmoj gazetares për të ngritur në pozitë.